se art. Në një fshat të largët jetonte një grua e varfër me djalin e saj të vetëm. Jetonin në një shtëpi të vjetër që dukej sikur do të rrëzohej nga dëbora dhe nga era. Kishte kohë që gruaja nuk ndihej mirë edhe kishte frikë se mos e linte djalin vetëm në mes të katër rrugëve. Djali ndjente dhimbje për nënën dhe nuk dinte çfarë të bënte që ta shëronte e ta largonte mjerimin nga shtëpia e tyre. Dhe ai trembej se mos mamaja ndahej nga kjo botë dhe e linte vetëm në mes të rrugës. Një ditë, kur ishte në kulmin e dëshpërimit, trokiti dera. Djali hapi derën dhe pa një grua të re me një fytyrë të ëmbël. Ajo kishte një pulë në dorë. E solla për ty edhe maman tënde. Kjo pulë do t'ju jap nga një vezë çdo ditë dhe nuk do ta ndjeni më gjendjen e vështirë. Kështu tha gruaja e mirë edhe u largua. Nuk kishte kaluar shumë kohë nga largimi i gruas së mirë edhe pula bëri një vezë. Nuk ishte një vezë e zakonshme, por e artë, sa u gëzua. Djali e mori vezën e artë edhe shkoi në qytet që të blinte ushqime edhe ilaçe për maman. Zgjodhi ushqimet edhe sendet më të mira që gjendeshin në tregë edhe u kthye në shtëpi. Mamaja u shërua brenda një kohe të shkurtër. Pula jepte vezë çdo ditë, pra jepte një vezë të artë, dhe sëmundjet e mjerimi u larguan. Në vend të shtëpisë së vjetër ndërtuan një shtëpi të re, të madhe, që edhe më pas anikët do ta kishin si lig. Çuditërisht, të ngadalë, mamaja dhe djali filluan të ndryshojnë natyrën e tyre. Nuk ishin më të thjeshtë edhe të sjellshëm si dikur, përkundrazi, filluan të mbaheshin më të madh dhe të shikonin komshitë e tyre të varfër me përputhje. Edhe me pulën filluan të mërziteshin edhe ta mallkonin që u jepte vetëm një vezë të artë në ditë edhe jo më tepër. Sa për familjet e mira, asë që e qonin ndërmënd të ndimonin. Një ditë e për dimri, trokiti përsëri dikush në derën e tyre. Ishte një djali vogël, thuajse moshatari i tij. I tha se e kishte maman e smur dhe nuk ishte asgjë për të ngrënë. Kishte dëgjuar se ata kishin një pulë që jepte vezë të arta dhe ju lut që ta ndimonin. Djali dhe mamaja ja përplasën derën në fytyrë. Dera u përplas aq shumë, sa që pula u trëm edhe deshi të futuronte dhe të ikte. Ata me shumë mundim arritën ta kapnin pulën. Të nesërmen, kur shkuan në qymes, gjetën një vezë të zakonshme. Sa u mërzitën. Edhe ditët e tjera, vetëm vezë të zakonshme kishte. Dimri u bë edhe më i egër. Një ditë, friu, një herë aq e marrë, sa që vilën e tyre të re ngritur në malë të kodrës, e rrëzoi edhe e flaku tutje si t'ishte një barak kartoni. Ishte kthyer prapë mjerimi mes tyre. Në një çast atje, mes dëborës së madhe, ata panë atë djalin e vogël që kishte trokitur dikur në shtëpinë e tyre me maman për dore. Mamaja e tij ishte ajo gruaja e fatit që ju kishte ndryshuar jetën dikur. Nën e birë nuk guxonin ta kërrisnin dhe nuk e dinin nëse ajo do të kthehej përsëri tek